Me rastin e 25 vjetorit të epopesë së UÇK-s, ditën e hënë, shoqata OVL UÇK-s dega në Istog, së bashku me disa pjesëtarë të FSK-s, bën homazhe dhe vendosën kurora me lule tek lapidari I dëshmorëve në fshatin Trubuhoc. Muhammed Demaj, kryetari I shoqatës së familjeve të dëshmorëve, u shpreh se duhet kujtuar gjithmonë dëshmorët dhe ata të cilët sakrifikuan jetën e tyre për lirinë që ne gozojmë sot. Ne sot për ndërt 25 vjetorit të OPP-së së UÇK-s, sakrifikicën e Adem Jasharit bashkë me familje, që zgjoj gjithë kombin shqiptar, djemë dhe vajza, të bashkan gjitën UÇK-s, t'i kapin pushët, luftojnë për lirin e Kosovës, ku mesin e shumë bashkë luftetarëve tonë që luftun heroikisht, kemi edhe dëshmorë sot, si që janë dëshmorët dërvishaj, qetaj, mehmetaj, dhe ma në kemë gjafejen, abedinen, mentorin, handin, e kemi muslimi, haksylen, në mrushin, gjafejen, dhe ma në vlazëri dërvishaj, po edhe gjithë tjerë dëshmorë dhe ma në, që ishin edhe bashkë luftetarë tonë, sot derdhen pak momente me ta, dhe ma në, 2-3 fjallë mi folë me ta, po të ndërojmë si dëshmorë, që mësë të kemi në mendje tona, që mësë të jarrojmë kur, edhe lavdik të një që, familjeve të një tjenë krenarë, qytetarë, tritë, mësë të jarrojnë, fëndetje, falindrojmë edhe FSK-n që kënë sot pjesë marsë, që shumë rëndësi që FSK-a të shkonë në hapa të bashkë luftetarë të anë të ushtri qëlimtarë të Kosovës që të dinë që ata e në ushtria është e ardhëmja jonë që veprojnë për ndërë të Kosovës, për lirinë e Kosovës, të arruinë sigurinë e Kosovës, edhe juve si media ju falindrojtë shumë që asë një moment nuk e leni për pa ardhë për minderu dëshmorët e minderu këto të bimit që ne I kemi. Emrat e këtyre dëshmorëve kujtojnë çdo ditë nga familjarët e tyre, dhe për këtë, familjet Dervishaj, Mehmetaj dhe Qetaj ndjehen krenar me ta dhe gjithë fshati e komuna I Istogut. Me tre vëllezërit e tij dëshmorë, ndjehet krenar gjithmonë me Du Dervishaj, I cili u shpreh se të gjitha familjet e dëshmorëve duhet të ndjehen gjithmonë krenar me bijtë dhe bijat e tyre. Në radhë parë ju përshëndes juve, shumë faleminderit që keni gjithë kohën më kanë pjesë e këti manifestimit. Është krenari shumë e madhe, si vllaj tre dëshmorëve, në këtë ditë që është dita me madhe kombit shqiptarë. Unë jam shumë krenar që sot populli jam gëzon lirinë, ndërsa saherë që vitë e varezët e vlazën dhe të lapidari I vlazën të mi, njëhem shumë krenar sepse na e kemë lirinë dhe frimojmë lirëshëm në shtetin tonë, shtetin ma triu në Evropë. Gjitha familjet e dëshmorëve të jenë të fortë, sepse fëmija tyne nuk janë vetëm të tyne, për janë të mbarë kombit shqiptarë. Juroj që të jenë shëndosh dhe mirë dhe të gëzojnë gjitha të mira në lirinë e Kosovës. Dëshmorë duhet gjdo dit, gjdo moment kujtohet, saher qohë me nxes duhet me ndojmë për ata që na kanë sjellë lirinë dhe kanë dhonë gjakun e tyne, jetën në ditë matë mira tyne për neve. Na ju duhet jemi shumë faleminderus familjeve të dëshmorëve dhe gjdo gjaku dëshmorë duhet të respektojmë sepse gjaku I tyne na jemi sot në kitë Kosovë në lirë ku jetojmë. Lavdi jetës së dëshmorëve të fshatit Trubuhoc, të komunës së Istogut dhe gjithë Kosovës.